Falenderoj shatën mbi të që, po mbi të gjitha, ne falenderojmë Besnik Pacin. Besnik Paci është familje si Gjeq Fishtës. A i nga ka silan të amin mërdita sonde dhe këtu. Falenderime për zemre.
Atëherë, tashi është aktiviteti për poetikën e fishës, dhe pastaj do të jetë treka, kush është i ftuar, të gjitha specializuara nga Vestik Paci. Faleminderit gjithë, mirë se keni ardhur, mirë takojmë në fund të tjera.